Çka të pëlqen më së paku thash? Më së paku me hongër I hakrejt, po qumshti nuk e pi. Pej kur I kam 2 vjet. Deserti pa të cilin nuk mund të jetosh. Deserti akullore më, më mirë. Le drejt kujt I ngjajnë më së shumti. I përngjoj vëllezërve Kliçko. Dajës edhe gjyshës. Këshilla më e mirë marr nga ne. Faleminderit, ai moj. Hajt në rregull, faleminderit. Qysh? Këshilla më e mirë marr nga nëna. Këshilla më e mirë marr nga nëna. Sa e së më ngën, del keq. A bëjë në shto? Aurus, një të shumë. Moj. Mësimi më I mirë marrë nga prindërit? Mësimi edukata, qytetare, ditoria, natyre. Qëfar këshilë do jepje vetës? Qëfar këshilë do jepje vetës po të ishe edhe një heri vogël? A, se dimën. Mësë në një rralë. Mësë mi besu shumë njëzën në ashta. Cilën gjuhë ke mësu kur ke qeni vogël? Kur më koni vogël, ku mësu Gjermanisht, Anglisht dhe Sërbisht. Seriali apo show televiziv që po e shihni për momentin? Par djeja ku njësë me këshyrë që serialin e ri tabu me Tom Hardin, a jëmë të prit House of Cards në fund të mujit. Në vendin e cilit film vizat I morë do të dojë tjetoje? Kësha e tu të South Parkat. Jetën e cilit personaj vizat I morë do të dojë tajtë? Kartmeni, se kartmeni, o majtë qartin e. Filmi që e ke pa për të disatën herë? Për disatën herë ku pa Kukumin. Regjia Isa Qosja. Filmi preferuar kur keni qeni vogël? Artificial Intelligence. Ledri, keni ndonjë talent të fshehur? Talent fshehur? E kam me gjithë njërën shmi realizu senër. Marrok. Huaj diçka në ndonjë gjuhë të huaj? Gjanëm ishtë libe dish veri muqo sërte. Surpriza më e mirë që të është bërë ndonjëherë? Surpriza më e mirë? Ditëlindja vitin e kalum. Çfarë të pëlqen më së shumti te nëna jote? Te nëna ime? Më pëlqen që e kam haver. Dhurata më e mirë që e ke marrë ndonjëherë? Dhurata më e mirë që e ke marrë ndonjëherë? Sa bën këto lule? Që? Të marrë vesh një, a bën? Kujdon me adhuru ato lule? Ty ma ke për ty vleta. Wow, falimderit! Qa ke pytja? Dorata me bukur që ke marrë në njerë. Dorata me bukur... E kom një yll në qel nalë që e kom një ledri vula. Bravo. Gjoja ma cool në familjen tonë dhe ledri. A me vesh me provu pak? Po. Falemdir. Që gjëja ma cool në familjen tonde? Babi me tre qaj. Pseudonimi ma që sharak që I ke pas në herë? Bedre vula. Ledre ma I mire, që është e ma? Ti posi tonë dhe jasua, se vjetë të sheshe, e gjizoj, ketë, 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 e gjizoj, ketë, e gjizoj. Freestyle. Po mëra? Ledri, kur ndihesh ma kreativ? Ma kreativ, Nina në tush. Ka nga preferuar që dëgjonin vetur? Jumë këthyte, e këmë gjithë një hard disk me ketë senet e vjetra që I këmë pas, jumë të igu që ato është të ko. Nëse jetë ajo të të ishte kënë, cili është titulli? Titulli, Adventure. Sa shumë mërë pëndoj fam në ati. He, që e moja që tofë. Me këj hidru herën e fundit? Herën e fundit nuk jëmë hidru. Nuk jëmë hidru me kërkën, me kejtë e kom mirë. Jëmë i dashtën. Uthtimi ma interesant që e ki pas? Uthtimi ma interesant që e kom pas, Meksik, një janar. Kush është miku jëtë më i mirë? Miku jëmë më I mirë, jënë qëta keqë të që vizhëni. Edhe, jo, miku ma I mirë. Aj ledri tjetër që më full të vejshë, këtë që më kalëzën që me bu. Po e shohë që femrat po dojnë shumë, të regojmë cili loj I femrave ty të pëlqen. Femrat naturale. Dokumentari I fundi që e ki po? Dokumentari I fundi që e këm po, Death of Yugoslavia, me. Në koncertin e kujt ke qenë për herën e parë? Herën e parë më konë të 50 në Kroaci.
Çfarë zhanri të muzikës do ta provoje? Drum and bass, merë po votë, ose në rock merë po votë. Çfarë këngëtari apo këngëtare po e dëgjon që të tjerët do të befasoheshin që ti e dëgjon? Prej kur unë kom fëmijë më kam pëlqy The Prodigy. Smack ma. Nëse do e zgjidhi ndonjë profesion tjetër, cili do të ishte ai? Astronaut, man. Kom qef me dalë për kësoj botë të vogël, me ikë, me gjithë, planetet tjera.